Në dhjetor të këtij viti, pensionistët do të marrin rritjen e premtuar të pensioneve prej 670 denar. Kështu njoftoi Ministri i Financave Kiril Minoski në elaborimin e sotëm të propozim buxhetit për vitin 2017, para antarëve të Komisionit për Financim dhe Buxhet. Tuka ke najavam dhe ka vode kemri godinava... Në dhjetor me pagesën e pensionit të nëntorit do të paguhet edhe rritja e premtuar e pagave të pensionit. Mbi 300.000 pensionistë do të marrin një rritje prej 670 denar, ose në përqindje një rritje prej 5%, tha Kiril Minoski, Ministri i Financave. A i shtoj së është parashikuar që vitin arshëm në infrastrukturën rrugore të investohen gjiset 20.16 miliard denar, nga të cilat pjesa më e madhe ose 16.56 miliard do të realizohen për mes ndërmarjes publike për rrugë shtetrore. Në ndërkohë nga Partia Demokratike Shqiptare deklaruan se ky propozim buxhet është një anshëm. Si pas deputetit Gazmen Taliu, buxheti është projekcion politik që paraqeti detë një qeverie, që ekspertët pastaj shënojnë në numra dhe shifra. Për 9 vite me radhë, 9 buxhete përfshirë edhe këtë të tanishmin. Bashkimi Demokratik për Integrim legjitimon dhe legalizon plaçkitjen e organizuar të djersës, mundit dhe parave të shqiptarve. Ky projekcion buxhetar për vitin 2017 është një anshëm, dhe diskriminues me bazë etnike, me drejtim të shpërndarjes jo racionale dhe jo proporcionale të fondeve buxhetore. Si i till, ky projekcion buxhetar me mekanizma institucionale favorizon thellimin e jasit të mirëqenjes ekonomike të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë me baza etnike. Nga lidhja social-demokrate e Maqedonisë kundërshtuan buxhetin e propozuar duke nënvizuar se nuk është i real dhe është politik. Ky buxhet është i real, nuk bazohet në parametra real ekonomik dhe nuk është bërë kurfarë analize ekonomisë reale dhe standardit jetësor, tha Marianca Nikolov nga LSDM-ja, dhe shtoi se nuk ka gjasa reale që të realizohet. Si pas ti, me buxhet të këtill të propozuar nuk do të bëhet asgjë nga ajo që është planifikuar. Kërste Mukovski nga VMRO DPMN-ja replikoi se LSDM-ja i plason tezat e njëjta nga viti 2008 deri më sot dhe potencoi se Republika e Maqedonisë po përjeton renesansë në krahasim me investimet kapitale.